Kjo bim ka forcë shëruese, mbron nga sëmundjet dhe nga darson plakjen. Bordulaku është bimet cila rritet gjithandej për rrethnesh, në kopshte, pra në lumejve, por edhe pra në rrugëve. Shumit sa njërzve i hedhin, sepse prishin dukin e si përfaqeve të betonit, duke mos të ditur se vërtet kjo bim ka përfitime shëruese mbilet në vënde me djelë, ndërsa për shtatet në zalisht, në dhe të drejanuar mirë, është rezistuese dhe temperaturave të larta dhe të ulta, si dhe ndajtë atësis, nërka që rritet edhe në Tokio të mirë. Rritet shumë shpet dhe që pas 3 dhe i në 4 javësh mund të vilet. Kjo bim përmban thartira indyrore omega 3, bashkimet të cilat kryesisht gjendet në vajra peshku pra forcon sistemin kardiovaskular dhe sistemin e imunitetit është përplot antioksidant të cilët mbrojnë nga shfaqe e kancrit dhe ndikimi të dëmshëm të radikaleve të lira Ka cilësi kundër inflamatore dimonë në regullimin e nivelit të kolesterinës në gjak përmirëson qarkullimin e gjakut dhe pengon krimin e njëzjes së gjakut në arterje. Nëse doni të informoheni bi video tona më të reja, ne juftojmë të klikoni subscribe dhe të bëni like në video tona. Nëse i keni pëlqyër ato, juftojmë gjithashtu të shpërndani video tona në profilin tuaj, në mënyrë që të informohen edhe miqë tuaj. Falimin deri që në ndoqët.